Ok, escova na mano, ma prendo bilhete, per escova na mano, prendo bilhete, ma prendo a cama, pá. E daí que na mano, no hotel de centria, que você é, cita migrante. A tu quiste, as new yawa, quiste a vai tu ronce do que fecha, quiste três dito, que me outro quiste na terra. Kush? Personi që më përdonoj. Trokiste në derë? Po, tre ditë më godiste në derë, e hapja derën, shikoja që s'kishte njëri. Me një të natës, me tre të mëngjesit, me trokiste në derë. Ditën e parë, ditën e dytë, shkoj në gjesë sa po ngrije, ishte ora tetë të mëngjesit. Shkoj të polici poshtë, trokas, edhe i them që kisha për të la roba, më falë kisha për të la roba atë ditë, edhe pashtë i them që edhe më trokasin në dekë. I thash unë policit, ishte një më mosta, që e i moshuar, i them dikush po më vjen me Google Translate, i thash dikush po më vjen në dekë dhe po më trapet në atëm, më trembe më, trembe edhe fëmijët. A ju këtë më thjesht më thani okej. Okay. Dhe thash do të marim për fjallin për bazë, që mund bëjnë në ditë shka. Ditën e dytë prap, po më tërkisë një orë një dhjetë, një ishte orë, se jam pak kështu të njëse ka kalorë pak kohë. E kuptaj. Sa po ka kalorë? Afër një vitë. Afër një vitë? Po. Po? Troket në derë prap, e hapë, të s'ka njëri. Pase prap në orën tre, troket, e hapë, shikoj një person, i tham. Ti je crazy, thash, u ka që edhe në bëlla derën. Okej, okay. Kalovja ajo natë. Ishte nata e tretë, pas taj prapë. Vjen troket, e hapi, të më thënë, me hapa në derën, mendova se mund t'ishtë ndonjë policë, nuk mendova që mund t'ishtë t'i kusht tjetër, se unë e di që aty është e mbrojtur vendi. Okay. Dhe s'mu të bëj tjetëri të trokas në derë. Mm-hmm. Ok, e hapa derën, a ju direkt në shtybi dhe u fut brenda. Pastaj më kapi të i gatuart, u qvesh direkt, më byllë të dritën, më s'mu të bërtisja se kisha fëmijët, se thash... Qëfar moshe ka fëmijët? Fëmijët, 6 vjetë, 7 nëmej, tani në nëndore. Sa ja? Dy? Dy kërë nëmejke? Po, dy fëmijë. Dhe ata ishin dhomë? Në dhomë ishin... Po flinin? Po flinin, nuk e ti nëse kam parë diqka fëmijët apo jo. Fëmijëve nuk e kam përmendë kur të gjë. Sepse nuk e ti kam parë apo s'kam parë gjë. Po ata kam përmendë? Jo. Kanë shpashë diqka që... Nuk... Thirsht kanë qenë të tremur, nuk e ti. Thirsht kanë qenë të tremur. Dhe? Okej, okay, ajo pastaj filovi të zhvishej, po që ju të poshtë, aty u të merë rova farë. Më falë. Jo, të lutëm. O që i vetëm tutat poshtë. Më kapi këtu nga duar, të ishte trup mafë, gjallë i ri. Qëpa më është për shumë, ta përsisht? Nuk e di, këtë 3 vjetët të mund të ishte. Po që robat e ti, dhe atë në të moment duk mund të përtisja, sepse dhe do të shikon fëmijët nga kuriqë. A i fikte dritën, sepse nuk tonë të që mund të gjojshin fëmijët, edhe ta shikoni, nuk në ndizja. E do të? Po nuk jo, nuk e përbalova do të. A i pastaj më shtrivi për dhe, plakat. Dhe po më banda aty me forcë, madje dhe qafën, kam pasat probleme me qafën, nga forca që më të rishte. Pastaj aty fillovi çdo gjë që ajo bëri me mua.